Personi që shihni në foto është Fotaj Zaharia, 64 vjeçar, i cili vuante dënimin për ngjarjet e vitit 1997, por mëngjesin e së hënës ndroi jetë në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Ishte drejtoria e përgjithshme e burgjeve ajo që bëri të ditur lajmin, e cila tha se Zaharia, i njohur si i Fortë i Vlorës, ishte dënuar nga gjykata e krimeve të rënda me 1 çerek shekulli burgim. Zaharia ishte arratisur nga dhomat e paraburgimit në Vlorë në vitin 2001 për të kapur më pas dhe nënshtruar izolimet. Ai ishte plagosur në operacionin arrestimit 17 vite më parë dhe ky dëmtim i shkaktoi komplikacione shëndetësore të mëpashme. Fotaj Zaharia gjatë viteve 1997 deri në vitin 2007 u konsiderua si i Fortë i Vlorës për shkak të grabitjeve dhe pengëmarrjeve me armë që kryente, ndërsa pak vite më parë operacioni Forca e Ligjit i verifikoi edhe pasurinë. Burgjet theksuan se aty pritet të bëhet edhe ekspertiza mjekoligjore. Ndërkohë, po të hënën në burgun e Rogozhinës ndroi jetë Erald Helshani, 43 vjeçar, i cili u gjet pa ndjenja nga bashkëvuajtësit e tij teksa po lahej në dush. Ai ishte dënuar me 4 vite e 8 muaj heqje lirie për prodhim të lëndove narkotike.